Shkosë ndërruar, mirë mbrëma, kjo është edisioni i lajmeve orës njës të trektu në televizionin publik të Kosovës. Për më shumë se 5 vjetë asë prej pronarve të shtopive të dëmtuar a gjatë dhe pas luftes në lagjen kroj vitakut, nuk kanë filuar të ndërtojnë edhe pse mjetët janë të ndara. E kretë kjo si pas banorve, po ndodhë në munges të vullnetit dhe përkrahjes qeveritare. E drejta për indërtimin e shtopive u privohet jo vetën banorve të kroj të vitakut, por edhe atyre të lagjes e bosh Janë shtëpit e shqiptarve në veri të Mitrovicës, kështu kam betur që nga pas lufta rrëth të djetë të tila, për më shumë se 5 vite as prej pronarve të këtyre shtëpive në krojnë e vitakut, nuk kanë filluar të ndërtojnë, e krej kjo si pas banorve pëndodhë në munges të vëllënetit dhe përkrahjes qeveritare. Ma djata që banojnë këtu që nga viti 2014 thonë se dora shtetit pëthuaj se është inexistente. Dukon prej 2014-ës e deri tash as një a din një blak me thonë si un, u bon një ndërtem së është po hitës. Si qytet me një nga situatat më specifike në Kosovë, a i thotë se për edhe me qështjën e punësimit. Kretë rinja, kretë jënë të papunë. Kretë vështë silën rrugëve kësajtës për përgjënatë zëtët. Se shqiptarve në veri u muhohët e drejta për ndërtimin e shtëpive të tyre, e thotë dhe kryetarit Degës të LDK Safet Kamberi, Do unë besoj që qeveria Republikës Kosovës do tjetë shumaj vendosën që, që, që të në tonë që tjavë njevë të drejten banorëve që të rikëthejen atje me rindërtimin e shtepjevë të tyre. Oshë një kuaj gjatë, është e vërtet që atje nuk ka po të rindërtim shkak të problemeve, kërësisht pengesav të cilat kanë dalë edhe nga komuna veriut mirë, po edhe nga banorët sërbë atje, ku nuk ju ka leju shqiptarve që të këthejen me rindërtim. To lagjet të shqiptarve janë në nëndëheqin e në një kryetari sërbë, Kryetari Mitrovicës e Jugut Agim Bahtiri akuzon qeverin dhe Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor që po heziton e rifilimin e punimeve, donë se kjo e fundit i ka parat e ndara për objektet e shqiptarve në atë pies. Po domë jënë parat dhe jënë Ministrin, e... ministrin e Ambientit. Shko kësune jënë domë parat dhe nuk kësha lutë që si, Ministri e Ambientit fillon punën dhe procedurën për ashtu se ka autoritetin dhe ata mune me inspekcion të nivellit qëndë të nëndërtuen gjithë dosën. Por për këtë, Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, edhe pas insistimit të rëtëkës për një përgjigje, nuk ka marrë një të tilë. Si të qoftë, dërisa Shqiptarve ka vite që muhot e drejta për këthimi në shtëpite tyre, 1500 ser për pak ditë pritet të vendosën në luginën e djelit e destinuar për ta. Minatorët e trepqës kam paralemruar greva dhe protesta nëse në dialogun mes Kosovës dhe Sërbis bisedohet për trepqën. Ata apelojnë të këqeveritare të kenë kujdes që ka ponë në nshkruajnë. Minatorët e trepqës në Stan Terk kam paralemruar greva dhe protesta nëse në dialogun mes Kosovës dhe Sërbis bisedohet për trepqën. Gani Osmani, kryetari sindikatës së punëtorve të trepqës, tha se paknatsia mund të nëzirë situatën nga kontroli dhe ti detyroj minatorët të hy në grevë. Ta s'kem as deti, as kem tuk pjellore, as kem dhe më pasur një tjetër kem në akim vështërëvqe. Minatorët janë e një një farë paknasije me, me, kët, me këtu bisedime edhe në ashta janë gjendje për paknasije me hi në ashta dhe në greve dhe në protesta. Edhe minatorët thanë se nëse qërshtja e trepqës diskutohet me Serbin, atëherë do të protestojnë njëtë si kurse në vitet e nëndë djeta. Nëse qeveria e juën bënë bon bisedime për trepqën, na do të himi ngreva ose do të para do të marrim masa sikur në kohën e 90-të që na që kena kon në Prishtinë atje e kena pet prapë me me shku. Qose e bisedime me Serbin për trepçe. Na ja ina çata të të nontës, na pret Prishtinë kena me thënë këtë popullin mor Prishtinë. Minatorët ndër të tjera potencuan shkuarjen këmbë në Prishtinë të minatorve dhe mbarë populatës nëse trepqa bëhet teme këtyre bisedimeve, andaj apeluan të këtë të kënë kujdes që ka për në në Ndrojmë tani temë, marveshët arritura në mbledhje në djeshme të dy qeverive të Kosovës dhe Shqipëris, por edhe marveshët arritura në mbledhje të kaluara janë të mirë se ardhura. Por, ky bashkëpunim duhet të konkretizohet me zbatimin në praktikë. Kështu vlerëso njësit e rëthanave politike në vend. Si pas tyre tash, Kosova dhe Shqipëria duhet të akrijoj një mekanizm të përbashkët për zbatimin e këtyre marveshjeve. Kosova dhe Shqipëria adje kanë bajtur mbledhje në gjasht me radhë mes të dy qeverive. Në takimin e mbajtur një dit më parë në Palatin e Kongreseve në Tiran, të dy vendet nënshkruan 14 marveshe në fushat të ndryshme. Por këto nuk janë të vetme në që po lidhën Kosovën dhe Shqipërin në bashkëpunimin e tyre, sidomos këto vitet e fundit. Të dy vendet, deri më tani, kanë nënshkruar rrët 70 marveshe, e të cilat në shumisën e rasteve janë zbatuar, ndonë se janë shënuar dhe ngecje. Profesor Universal Milazim Grasniqet thot se tani kërkohet konkretizime jo spektakel medial në këthe intensifikim të bashkëpunimit mes Kosovës dhe Shqipëris. Duhet të kryohet po thamë mekanizma, një strukturë, si së është të zemë një vëtë ekonomike o zë edhe institucionit tjera për cilëse, cilat në basa ditore do të mirë është me vështrimin, mbi realizimin. Edhe kryetari i lëvizjes për bashkim Valon Murati mendon se takimet e të, të dy qeverive dhe marrëveshjet e dalë nga aty janë të mira, por se sipas tij është koha që Kosova dhe Shqipëria të krijojnë një mekanizëm të ngjajshëm me praktikat e BE-s për të zbatuar marrëveshjet. Të shkohet drejt krijimit të mekanizmave të përbashkët, ndërshtetror të tipit të në këtë fazë diçka dysh, si të Komisionit Evropian apo të Komisionit Këshillit Nordik apo të Komisionit Këshillit të Beneluxit, pra të merren modelet më të mira të bashkëpunimit, të krimit mekanizmave cilat pastaj punë qëndrorë dhe të akën implementimin e këtune marveshjeve, propozimin për marveshje të reja. Takimi i parit të dy qeverive në mes të Kosovës dhe Shqipëris është nëmbajtur në vitin 2014 në Prizren. Marveshja Shqipërisë dhe Kosovës për formimin e një fondit të përbashkët në dështetëror për mbështetjen e luginës së përsheves është mirë pritur nga përfacus politike institucional të luginës. Ate e vlerësojnë si një motiv shtetës që populatat të qëndroj në këto troje. Arritin e marveshjes për formimin e një fondit të përbashkët në dështetëror për mbështetjen financiare të luginës së përsheves nga dy qeverisë shqiptare asaj të Shqipërisë dhe qeverisë Kosovës, Përfasusit politik dhe institucional të shqiptarve në lugin të prashevës e kanë mirë pritur. Për kujdesja institucionale për shqiptarët e kësaj zone, vlerësohet se si një motiv shtesë që kjo populata autoktone të qëndrojnë në këto troje. Dua të shprejmë mirë njojën e thellë për të gjitha ta që janë angashuar që krahas agendave shtetërore të përkujdesen dhe në trajtimin e qështjës dhe e luginës e vreshemës. Êshtë një hapë dhe një vendim i qëluar në kohën e duar. Kë vendim të sjellë optimizan që shqiptarët e luginës e vreshemës të jetojnë dhe të veprojnë edhe mund të tjejnë në lidhjim përshirës. Shpresoj që kjo aktivitet, kjo përkujdesje institucionale e dy qeverive shqiptare të vazhdoj, ashtu që edhe shqiptarët e luginës përshirës të ndijen njëjtë si gjithë shqiptarët kuto që jetoj. Me këtë iniciativë të Shqipëris dhe Kosovës, shqiptarët e luginës e përshirës ngenë vetën më të sigur për të qëndruar edhe më tej në të rojt e veta shekullore. Falem Shqipëri, falem Kosovë për mështetjen që pojboni shqiptarëve të luginës përshirës. Paralemrimi të Ministrit për Europën dhe punë të jashme të Shqipëris, Gen se është në pritje leja për hapjen e konsulatës shqiptare në Bujanoc, shtojnë binde një përkytesje më intensive institucionale, ndryshin nga deri më tani të shqiptaret në lugin të prashevës. Derisa i djenë në Tiranu në nënshkrua marveshja ndër shtetërore për fondin financiar për Shqiptarët në Luginën e Presheve, sot në Prishtin, Ministria Punve të Jasht me Kosovës, Meliza Haradina Istubla, ka paralemruar ngritje në një fondit të përbashkët ndërmjet Kosovës dhe Shqipëris edhe për Shqiptarët në Malin e Zi. Këto ajo bërit të ditur gjatë në nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit me kryetarin e shoqatës Vatra, Elmi Berisha. Ministrë e ja punëve të jashme me Liza Aradina i Stubla u ka shkruar letër ambasadorve të vendeve të kuintit në lidhje me veprimet e fundit të shtetit sërb ka shi gjetjes e trupave të shqiptarve të vrar nga forcat sërbe në luftën e fundit në Kosovë. Aradina i Stubla këtove primet të sërbisi ka quajtur të, të turpshme. Bëhet fjalë për deklaratën e ministrit të jashtëm të Serbisë Ivica Dačić, i cili korrsnoi serbët të cilët i tregojnë varret e viktimave shqiptare të varrosura në Serbi gjatë luftës së fundit në Kosovë. Haradina në këtë letër po ashtu ja ka rikujtuar Quintit se Kosova pret drejtësi për 13000 viktimat e vrarë në luftë, përfshir këtu gra, pleqë, fëmijë. Në lidhe me këtë rast, ka reaguar edhe ambasadori a Kosovës në Shëbav, Lora Qitaku, e cila ka shkruar në Facebook se Ministri Jashtum Sërb Ivica Dacic, po i kërcnon sërbë që janë të gatë shumë të japin informacione për varezat masive në Sërbi. Ajo i ka kritikuar ashpër, ndërkomtarët për mos reagimin e tyre. Vajzdo me informacionet të tjera, kryetari partiz demokratike të Kosovës Kadri Veseli sot ka vizituar punime që po bëhen në projekte infrastrukturore turistike në komunën e Dragashit, përfshirë dhe rrugën e sa po asfaltuar që lidhë këtë pjesë të Dragashit me njërën nga zonat me potencial turistik nga guri zidrit të tovës. Me këtë rast, Veseli e ka kujtuar me nostalgji duke të reguar se në vitet e nënd jeta, këtë rrug i ka kaluar me shumë shok për qilirimin e vendit, ndërsa sot ato po këtheje në rrugë zhvillimi e turizmi. Hoteli ka qëndruar për vizit në komunën e Dragashit. A i ka par nga ofë realizimin e disa projekteve infrastrukturore e turistike që po përmbyllën nga qeverisja lokale. Njëra për e tyre edhe rrugën e posa asfaltuar që lidhë këtë pjesë të Dragashit, me njërë nga zonat me potencial turistin nga gurizi drejt e tobës. Veseli ka thënë se në vitet e nëndjeta, këto rrugë i ka kaluar me shumë shok për shlirimin e vendit, dërsa sot ato po këtheje në rrugët e zhvillimit të turizmit. Nga autostrada, e kombit, po lidhët shumë shpejt dragashi do të bëtë një onaz një një e lidhës e edhe me Republikën e Macedonisë të veriut, do dalim të topë. Këj projekcion i rrugës ka dimenzion shumë anë shumë zhvillimit qytetarë të komunës Dragashit, nuk është vetëm për komunikimin e qytetarëve të vendbanime, për pak se këtu nuk ka vendbanime, po kjo pjesë turistike të shpresojmë shumë projekti i kryetarit Shabani është pasaj që të vazhdojnë edhe me pistat cilat janë skimit. Veseli kaftuar qytetarës që të avizdojnë këtë pjesë e cilë është një potenciali fuqishëm ekonomik këtu kemi kaluar në vitet në dhjeta për qëllime komtare këtë pjesë, vetë kom qenë e kalu si kufirit pikrish këtë pjesë 1993-ën, zbashku me na i thasanit, sot po batë pjesë turistike, diko rrug komtare, rrug për qëllirimin e vendit tash, rrug turistike. Kretari komunës e Dragashit Qaban Qabani, deklaroj se Dragashi nga një zone izoluar po këthet në një e lidhse e turizmit dhe qarkullimit, edhe me dy shtetet e tjera Shqipriz dhe Macedonisë e Veriut, Kjo rrugë ka do me zakonisht madhe, ju vetëm për këtë lokalitet këtu ose për këtë pjesë, po përgjithsisht për komunën Dragashin, ne për përmbushim një e, zotim që ka dorë nga plani zhvillimor komunal për kryimin e kushteve sa matë mira për pika turistike, shashtë Zaplugja, Brodi, Lichani, i Breznes dhe Restelica. Ndorko kryetari PDG-së ka tërveseli gjatë ditës e djeshme ka shëndruar dhe në Prizren, ku ka takuar bizneset dhe ndërmarsit e këti qyteti, me ta ka diskutuar për mundësinit e i kalimit të krizës ekonomike si pasoj e pandemis. Shroqata ishtë të burgosurve politik të Kosovës ka reaguar nda e arestimeve të fundit nga gjykata speciale. Si pas tyre kjo për drejtësi që është imponuar, nuk premton drejtësi me vlerat demokratike as Europën përrendimora, nda i kanë kërkuar nga komunitet juridike humanitarë në Evropë dhe botë që të angazhohen për të parandaluar fenomenin. Shoqata ka aftuar antare të saj dhe qytetare të shqetsuar që të përmbahan nga veprimet dhe deklarimet të pakontroluara dhe të mos lejojnë të rëshqasin apo të rhiqe në gratës ka të rëzikshme të luftës evidente speciale anti-shqiptare. Gjermania po shënën 30 vjetorin e bashkimit. Udojqësit e institucioneve të Kosovës dhe partit politike ka nëruar shtetin Gjerman në këto përvjetor, duke vlerësuar lartë rolin e Berlinit zyrtar në shtetë ndërtimin e Kosovës. Më dje u vlerësuar se 30 vjetë më paru vendosen bazat e një Evrope të bashkuar dhe të lirë. Institucioneve dhe partive politike ka nëruar Gjermani në 30 vjetorin e bashkimit. Me këtë rast, presidenti i vendit Ashim Thaci tha se 30 vjetë më par u vendosën bazat e një Evrope të bashkuar dhe të lirë. Ribashkimi i Gjermanisë 30 vjetë më par vendosi bazat e një Evrope të bashkuar dhe të lirë. Kosovan dan me krenari vlerat e përbashkta të unitetit, liris dhe demokracis me aleatët e saj evropian, ka shkruar presidenti Thaci. Për ndërë të kësaj dite, krye parlamentarja Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorin Gjerman Joer Rode. Ajo ka thënë se bashkimi i dy Gjermanive për bënd frymzim dhe model për mbrojtjen dhe promovimin e vlerave demokratike. Tri dekada më parë, Gjermania ishte prise në zhvillimin politike e ekonomik sepse Gjermanë të reguan gudzimin dhe vendos shmërin për të përqafuar vlerat më sublime të demokracis, ka thënë Osmani. Ndërka Kryeministri krej Hoti, ka thënë se ky shtet është një ndër partnerët tanë të pazavënësueshëm. Gjermania është një ndër partnerët tanë të pazavënësueshëm të cilët jemi jarë zakonisht mirë njës dhe pa fundësisht falenderues për kontributin që ka dhënë dhe vazhdojnë të ja për Republikën e Kosovës, ka shkruar Kryeministri Hoti në rjetin social Facebook. Edhe kryetari i lëvizjes vetë vendosi Albin Kurti ka uruar Gjermanin me rastin e 30 vjetorit të bashkimit. Për ne shqiptarët, Gjermania është model që mbështet argumentin se bashkimi komptar nuk siel destabilizim, por balancim, zhvillim, demokratizim e pace, ka thënë Kurti. Në këtë vit jubilar, lideri Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli tha se 30 vjet më parë, Gjermania i dha fund murit të hekurit. Në këtë vit jubile, shpreurimet më të mira për këtë shtet mik, që na është gjendur pranë në kohët më të vështira e vazhdon të nëndimoj në sfida tona dhe që për më tepër është bëra dhe i dytë për qindra mira bashkat dhe të arëtan, ka shkruar veseli. Ndërsa për kryetarin e aleancës për ardhëmërin e Kosovës Ramush Haradinaj, dëshira për bashkem më poshtë gjdo tirani. Dëshira për bashkem më poshtë gjdo tirani, urime Gjermani, ka shkruar Haradinaj. Ambasadori Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rohde, për mes një fjalimi virtual në ditën e bashkimit të Gjermanisë ka thënë si i bështesin për për të normalizua raportet e Kosovës dhe për fundimesht për të punuar drejt integrimit evropian të të gjithë rajonit. A i tha se Gjermania dhe bëja po investojnë në këto proces. Gjatë fushatës gjedhore të viti 2018, deputeti i parlamentit të Bavari, Santari, partiz ultradjaltiste AFD Andreas Vinhardt, i kishtë ofendua rënd shqiptarët nga Shqipria dhe Kosova. Ditë më par, a i kërkoj falje publike duke shprehur admirem për punën dhe angazhimin që po e bëjnë komuniteti shqiptarën e Bamberg e më gjërë. Kretë kjo u arrit falë komunikimin dhe insistimit të kryetarit të klubit Dardania në Bamberg të Gjermanisë. Në 24 orët e fundit në Kosovë kanë vdekur 3 persona nga COVID-19, derisa 53 të tjerë kanë rezultuar pozitiv. Si pas njoftimit janë shëruar edhe 56 pacientë të tjerë, ndërsa numri rasteve aktive është 1321 persona. Kryeministri vendit Avdulla Oti me antë një grafikoni ka komentuar gjendjen me COVID-19 pas rënjës rastave pozitive në vend. Oti thotë se pas më shumë se 100 qëndë që ditë qeverisje je përshëndet suksesin e vendit, qytetarët dhe veçenarisht mjekët dhe infermierët të cilët përbalen gjdo ditë me virusin. Oti me stjera shfalendroj edhe partneret në ndërkomtar për mbështetjen të kësa thotë se kanë shumë fishuar numrin e testimeve dhe kanë ullur drastikisht numrin e të infektuarve dhe viktimave me COVID-19. Vajzdojmë tutje punëtore të kekut protestuan para kuvendit të Kosovës. Ata kërkuan që të lejohet tërheqja një piesën nga trusti pensionali propozuar në kuadrë të projekt ligjit për ime kombi ekonomike. Ky projekt ligj ende nuk është miratuar në kuvend edhe pësë është provuar 5 herë, por në munges të votave nuk ka kaluar. Dërisa punëtorët e kekut kanë protestuar, janë të rinjt e partiz demokratike të Kosovës dhe ga në Prishtinë që kanë bajtur një aktivitet simbolik lidur më aferen korruptive të inspektorit të ndërtimit në komunën e Prishtinës. Kjo aktivitet nga të rinjt e PDK së është në bajtur afer zyrave të lëvizjes vëdvendosje. Stega në Prishtinë kanë bajtur një aktivitet simbolik me motën të vjet në Prishtinë vetvendosje, respekt askujt, ryshfat gjithkujt, lidhur me aferën korruptive të inspektorit të ndërtimit në komunën e Prishtinës. Vivianit Tfeza, kryetar i rinisë së PDK-s, tha se përmes këtij aktiviteti duan t'i tregojnë popullit për ryshfetin që ka marr vetvendosje prej 12000 eurosh duke e konsideruar si aferë korruptive. Jemi mbledhur pranë zyrave të vetëndosjes për të treguar gjithë qytetarëve të Prishtinës, po të gjithë Kosovës, për 8 vjetë qeverisit vetë vendosjes, e cila ka funksionu vetëm bërë kësaj mëte që kemi bërë dhe në pra respekt as kujtë, rrëshfet gjithë kujtë. Vec nëse i kim bitë 12.000 euro, atër mund është mullë me diskutu me ta, ose me jabë ndë një ide për mirë për Prishtina, kreative për loqet e Prishtinës. Asamblisti i PDK-s Leo Tremret Koseri tha se përveç 12.000 eurove të marra nga VV-ja, ata nuk e din edhe për 8 vitet e tjera se sa i ka marrë. Kjo të regonë mësë mirë se 12.000 euro, kësoj herë janë zonë të umorë, po që 8 vjetë na nuk e dimë se sot 12.000 euro tjera i ka morë ryshfet pikrish Lvizia vetë vendosje, që gjatë ketë kohës ka moralizu. A i tha se Prishtina në 8 vitet e fundit nuk ka esur para pikrish për shkak të aferave korruptive. E pas aksionit simbolik të partiz demokratike të Kosovës dega në Prishtin, ka reaguar Arlind Mandjuka, zëdhënës për media i lëvizjes së vetvendosje, cili ka thënë se inspektori arrestuar i komunës së Prishtinës nuk është antari i vetvendosjes prej vitësh. Kur ishte vetvendosje në Prishtin, askusht nuk bënte korupcion. Aja aktualisht është puntori komunës dhe ati është adresa ka shkruar Mandjuka. Policia Novi Pazarit ka njoftuar se ka arrestuar një 39 vjeqar si i dyshuar për vrasjen e bizismenit nga Kosova Selatin Janjeva. Mediat sërbe raportojnë se i dyshuar i është arrestuar pasi i egziston dyshimi se ka kryrë vrasje. Ndërsa është arrestuar edhe një 52 vjeqar si person që ka ndimuar vrasjen e bizismenit nga Kosova. Si pas policis i dyshuar i më një tëtorë, në orë 19.10 në Novi Pazar, pas një diskutimit të shkurtër me Selatin Janjeven, e kanë zirë pistoletën dhe e ka qëluar disa herë. Ndërko në lidhje me mënyre në raportimeve në për media, ka reaguar familia Janjeva. Si pas tyre, në shumë media ka spekulime dhe shkrimet dasha keqe, të cilat dezinformojnë opinionin lidhur me në gjarjen e një të kur kuru vra familjarit tyre, Selatin Janjeva. E vetëmi e vërtet, e pa është sa i është vrarë si pasojë e mos marveshjeve familjare dhe nuk ka të bëjmë as një arsye tjetër as politike dhe as kriminale. Gjithashtu ne duhet të theksojmë se Samir Janjeva ka vdekur si pasoj një smundje të shkurtë dhe të gjitha informacionet tjera janë të pavërteta thuet në reagimin e familjes Janjeva. Shukus të ndëruar këtu edhe përfundojmë këtë edicion të lajmeve në emir të ekipit të realizus ju falenderojmë për vëmendje dhe juftojmë që ndroni tutje me programit në vazhdim të televizionit publik të Kosovës. Natën e mirë.